Përshëndetje miq. Sot do të flasim për një nga njerëzit më të rrezikshëm në botën e krimit. Për një njerëz hije që u transformua nga mësues në një super grabitës. Admir Nikaj, apo siç njihet gjerësisht Admir Murataj. Iku si një njerëz i rrezikshëm i botës së krimit, i vrar pas aktit kriminal të rradhës. Goditja e fundit që ai kreu ishte një nga më të mëdhat dhe më të guximshmet, fjalë të cilët duket sikur kalon në plan të dytë krimin e rënd. Historia që do të ngelet është ajo e një grabici inteligent dhe të ashpër, një njeri që përkuli sistemin plot 4 herë, duke krijuar fabul të denjë për Hollywoodin. Të gjithë sot e njohin atë si grabici i Rinasit, por ndoshta shumë më pak ata dinë që ai ka qenë një mësues shkolle që më pas u shëndrua në një grabitës. Për pak kohë ai ka dhënë mësim në ciklin fillor në fshatin e tij të lindjes, në Çerem. Përgatitja, niveli kulturor apo arsimor e bëri atë që të kalonte në krahun tjetër e të kthehej në kriminalin më inteligjent, të ftohtë dhe planifikues të historisë. Admir Murataj ishte një njeri që nuk kënaqej me aq pak dhe vendosi të emigroj drejt Greqisë, vend ku u bë pjesë e botës së krimit. Fillimisht ai ka punuar në shtetin fqinj në ndërtim, në këtë profesion të rënd që bënë shumica emigrantëve. Admiri nuk e gjen veten. Të ardhurat që siguronte nuk e kënaqnin një njeri me ambicet e Admirit. Për pak kohë ai provoi dhe biznesin, duke marrë me qira një market, por pa sukses. Më ka rënë rasti të shkoja në Greqi, kur iku nga mësuesi e kam gjetur në një shtëpi e zbuluar dhe pikonte natë çatia, tregon Can Murataj, vëllai i Admir Murataj. Për herë të parë, emri Admir Murataj përmendet nga mediat greke në 31 dhjetor të vitit 2012 e ashtu quajtura banda me Kalashnikov, ku ai bënte pjesë grabitnin me armë një karburant në fshatin Neo Monastiri. Grupi ekzekutojnë në rojen 45 vjeçar, vepër për të cilën policia greke aguzonte Murataj. Banda e Kalashnikove kishte realizuar plot 9 grabite në banka, banesa apo biznese të ndryshme me vlerë 2 milion euro. Në disa raste, ky grup grabiste bankomat duke përdorur lëndë shpërthyese. Pas arrestimit në vitin 2013 në Greqi, i akuzuar për disa grabitje, ai në burg qëndroi vetëm 2 muaj. Emri Admir Murataj u dëgjua për herë të parë në Shqipëri në vitin 2013, kur së bashku me 11 shqiptarë të tjerë kryen arrapisjen e bushme nga burgu i Trigallas. Më 23 mars, një grup i armatosur nga jashtë burgu sulmuan me armë zjarri rojet, duke lënë të plagosur dy prej tyre dhe bën të mundur arratisjen. Pas arratisjes nga burg, ky grup i mirë organizuar, pjesët të cilës ishin Admir Murataj, Ilir Kupa, Marian Kola e të tjerë, vijuan aktivitetin kriminal. Si fillim, ata grabitën një tavern dhe në largime sipër ju kundër përgjigjen me zjarë policisë, por të shtënat rezultuan fatale për një vajzë 25 vjeçare, e cila ishte thjesht një kalimtare. Më 17 shtator të vit 2013, do të vinte një tjetër përplasje mes policisë greke dhe bandës, ku shkëmbimi i zjarrit humbi jetën një oficer policie, babai dy fëmijëve, 37 vjeç. Pas ngjarjet, forcat speciale janë vënë pas tyre, ku nga shkëmbimi i zjarrit mbetën të vrarë dy antarë të bandës, pavarësisht se Murataj dhe grupi i tij ishin në ndjekje. Në 16 qershor 2013, ata guxuan të grabisin 1 milion euro në një bankë në Larisa. Grabitje, kjo që u faktua nga shenjat e gishtave të autorëve.
Prej 2013-ës, disa prej antarëve të këtij grupi u arrestuan, disa u vunë në përplasje me policinë, ndërsa Admir Murate dyshoi se kishte hyrë në territorin shqiptar. 2 vjet më pas, Murate u shfaq në një ngjarje të bujshme më 13 shkurt të 2015-ës, rreth orës 12:30, pranë bulevardit Zogu i Parë, në kërcënimin e armëve. Bashkë me 2 personat e tjerë, ata arrin të grapisin një bank të nivelit të dytë. Më 30 orë 2015, në segmentin rrugor Qafkashar Rinës, grabiti me armë një fugon të blinduar që transportonte një vlerë të konsiderueshme valute. Më 9 shkurt 2017, rreth orës 12, dy automjete të blinduara u përballën me grabicin në rrugën e Rinës, që me dhunë e nën kërcënimin e armëve grabitën rreth 3.2 milion euro. Që prej kësaj ngjarje, emri Admir Murataj nuk u dëgjua më, deri në momentin kur mediat greke bën të ditur se ai u vra pas grabitjes spektakolare në Rinas. Admir Murataj ka pasur mbi 10 identitete, por identiteti i tij i vërtet është Admir Nigaj. Ishte nga Tropoja, por familja e tij jetonte në fush presë të Tiranës, në një shtëpi luksoze dhe të pajisur me kamera sigurie. Admir Murataj njeh më herët nga policia, pavarësisht se aktiviteti i tij nuk ka qenë në Shqipëri. Një hajdut virtuos në nivelin një personazhi që mund të ndeshet në prodhimin e Netflix, Casa del Papel. Por pavarësisht nga talenti i tij me vjedhjen e shumave të mëdha të bankave, Admir Murataj nuk kishte një grab si ata të serialeve të njohur. Ai kishte reputacionin e një hajduti të talentuar dhe vrasës si qarkëftor. Gjithashtu, atë të një njeriu me shumë maska, shumë identitete dhe shumë mister. Ashtu, sikurse pati jetën në padeshifrueshme. Ashtu, po ka dhe vdekjen me plot të panjohura. A ishte ai kreu i vjedhjes së 10 milion euro në Rinas? Pse emri i tij si autori i grabitjes u prononcua më parë nga mediat greke dhe shumë më pas në Shqipëri? Pse ai kishte zgjedhur të zbriste në pistën e aeroportit me maskën e një burri tullac dhe me pak mjekër, si për të lënë mesazhin e fundit në këtë jetë të gjithë identiteteve dhe roleve që ai kishte pasur? Pse plumbi kapi pikërisht atë? Mos qenje vrasje pas shpine prej partnerëve të tij hajdut, ashtu sikurse do të dyshonte më pas i vëllai. Pse edhe nëse u vran nga grabicit të tjerë brenda furgonit tashmë të djegur, ai duhej të hidhej në tokë për t'u zbuluar më lehtë nga policia? A nuk e dini të tjerët se kjo do të ngushtonte rrethin e hetimit, duke çuar policinë më afër tyre? Apo ishin të ndërgjegjshëm për këtë dhe menduan se duke zbuluar identitetin e Murataj do të fshiheshin më lehtë të tjerë? Të gjithë këto enigma që gëlojnë që prej pasdites të së martës, kur opinioni u shokua nga vjedhja spektakolare në barkun e avionit të Austria Airlines, vetëm sa e shtojnë misterin edhe personazhit të parë të kësaj grabitje që u zbulua i vrarë vetëm disa qindra metra larg vendit të krimit. Publiku fillimisht e pa portretin e tij në një maskë silikoni të fiksuar nga kamerat e sigurisë, i veshur me pantallone ushtarake, me doreza të zeza dhe syze, mbi një maskë që jepnin pamjen e një burri me mjekër. Ai duke si ku drejton të operacionin e vjedhve të paras. Krasimi me një tjetër foto, atë e bën nga policia, kur ai gjende i shtrir me kafën e shfiguruar nga marrë një plumbi, do të bën të lidhen midis dy imazheve. Pran trupit të pajet të Admir Murataj, u gjetë dhe maska silikonit që ai kishte mbajtur mbi pistën e avionit. Ne nuk njohim asnjë nga shokët e tij, por do i shohim kush janë shokët, ata që e lanë në rrugë. Do i gjem, do na ndihmoj policia ose pastaj do t'i gjem vetë. U tha se Admir Murataj ishte organizatori, por organizatori nuk vritet. Tani, na intereson të shohim se çfarë do të ndodhë, tha i vëllai i tij Cen Murataj. Ai ishte ai truri kësaj vjedhje spektakolare,
apo thjesht një kufom që u hodh si dhjam qeni për të shpëtuar të tjerët. Biografia për kriminali Gjak Ftohtë Admir Murataj të bën të mendosh më shumë për versionin e parë. Ai nuk u kap dot asnjëherë në Shqipëri, megjithëse që prej vitit 2013 ndolli edhe në kërkim ndërkombëtar në Greqi. Ai figuronte si një prej kriminalëve më të kërkuar, jo vetëm për grabitje bankash, por edhe për vrasje. Në të gjitha rastet, njeriu me 13 identitete nuk arriti të kapej kurrë nga policia. Uniformat blu ai arritën ta shohin vetëm të vdekur, aty ku i shhelur trupi i tij me kafkën e çar disa qindra metra larg aeroportit. Megjithse bashkëshorta e tij do të çojë më pas në morg për të bërë identifikimet, njohja nuk ishte e vështirë. Me maskën e silikonit që tashmë e kishte hequr, ai dëshmonte se kishte qenë vetë në mes të pistës së avionave. Si autor i një prej vjelljeve më spektakolare të bërë në Shqipëri dhe në botë, me plot 10 milion euro. Vetëm pak çaste më pas, jeta e këtij kriminali aventurier do të ndërpritej pa pasur fundin e lumtur të personazheve të Casa de Papel. Por, do nëse i ndryshëm nga idealistë spanjoll, prodhoni para në tingujt e Bella Ciao, Admir Murataj do të fitonte një ditë famë më shumë se sa një filmi net për grabitjen e tij në mes të ditës në të vetmin aeroport ndërkombëtar të Shqipërisë. Do të shkruani të gjithë mediat e botës, ndërsa nën vendin e tij për këtë tropojan me shumë maska dhe identitete do të vijonin të gëlonin enigmat. Ai ishte ai truri i të gjithës, ai që lloj policia që nuk e kapi dot kurrë të gjallë. Apo mos vallë, eliminuan të tijet pas krahët dhe lëshuan me qëllim nga furgoni për ta identifikuar më lehtë. Por ndoshta asnjë nga këto dilema nuk do të marrin kurrë përgjigje. Ndoshta ato i mori me vete bashkë me portretin e fundit që shfaqi në publik. Admir Murataj, njeriu i padukshëm për policitë greke dhe shqiptare. Këto pra ishin disa fakte nga jeta e Admir Murataj.